Me të arti kojshia me thonë, ti o kojshi, ti s'podi me e diku fmit, lemi muhe, që i thuti? Apo, në di që ka i thuti, zhdu kopi këtu. Për qemu, e ndodh, profesori, prindi, shefi, kujtë e diku, si cëllini kujtë e sali që ka e ka? I ka 10 veta, 5 veta në kujdestari. Njoni tjerë diçka tjetë cjerë. Me artë përshimë më një i padishë me thonë, e pse i dhave këti që kasë, këti që kasë, që ka i thuti, e di une, pse e apë këti që kasë. Ose fëmive tu, njoni tjerë një diçka tjetë cjerë. Pse i thu, e di dhe une, ti i thu, une e di pse ja kam donë. Parë më do Allah u gjellu ala dhe zërë. Njoni e ba fukara, njoni e zingin. Njoni e ba në smut, njoni e leqnosh. A më në dikujt me revoltu zoti që legjere me thonë, pse ti bivan këto? A unë e ti s'lojnë a dikush me në përzit e fmitë e tonë? Me të arti kojshia me thonë, ty o kojshi, ti s'podi me e diku fmitë, lemi muhe, që i thuti? Apo? Në di që i thuti? Zhdu kopi këtu. E që shmurët në univers të Allahot, ti mi thonë, pse o zotë të akilon fukarat, ja ki harru këta, ose ki se meriton më kanë kështu? A në kitë kjo është përzirje dhe me një formë tjetër, është akuza Allahot se s'poditi. Dhe ka pas përpi se lefi që kanë thonë, a i cili ka zili, a të akuzu zotin e vetë, se s'pudi. Shumë, njani Allahot, Allah jetë njani një begati. Qfar të qofta jo? Edhe ti e mërë zili. Realisht, shka po thue? Shumë, kur une e kam zili dikan, qka po thamë? O zotë, su dash që kjo, që kjo me pas që këtë begati. Po mirë, kjo qka është? Su ti s'pudi. Su dash për ta, për mu o dash kjo. A është kjo dhe zërë gjendje e robit, apo gjendje të rebelumit? A dhe shiko ka thonë për nga mberi alehi salatu selam, kam ju kap smuja umeteve, smundja umeteve. Cila është ajo? El haset, zilija. Tha zilija i han punë të mira, që ishe han zjarit drunin e that. E pse ka po Allah është zilin këtë nivel me ti hangër këtë punt? Sepse është në tërthora zi, brenda kësaj fjale, brenda kësaj gjendje, o zotë s'ki dit ti, se dash me mua këta pasanik, mua dash me mbaj. E tja, mund është mi ka të zua tina se aj, që ka du të me ba? Aj, ban, që është di aj. Dhe aj, din gjithë shka. Subhanahu wa ta'ala.